Për pak kohë të enjtë ndërroi vendin e tij të punës. Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Kujtim Gashi, erdhi në Prizrenë që të presë në takim delegacionin nga Malta, më në krye, Ministrin e Punëve të Jashtme dhe Tregtis, Carmelo Abela. Takimi që u mbajt në zyrat e ministrisë, të cilat u hapën rishtazi këtu, është i pari këtij lloji derisa u fase për qëllim kishte rritjen e bashkëpunimit mes dy vendeve. E propozova për qytetin prezident të binjakzohet me një qytet Maltës, e veçanërisht ky bashkëpunim, ky binjakzim të fokusohet në ato që për ne është shumë e rëndësishme si ministri, pjesa e fushës së trashëgimisë kulturore. E mysafiri që për të dytën ditë qëndroi në Kosovë tha se bashkëpunimi është më së i rëndësishëm pasi që të dyja vendet kanë histori të ngjashme. Do të shikojmë mundësi teknike për arritjen e marrëveshjes së binjakzimit, pasi të dy vendet kemi histori të gjatë dhe këtë histori duhet ruajtur te gjeneratat e ardhshme. Nga këto, të dy ministrat e vizituan kishën katolike në qytetin historik të Prizrenit, ku nga afër u njoftuan me një detaj interesant të saj. E vetë një kishë katolike, jo në Kosovë, po, që është i pikturu katolik që në gjithë Ballkanit. E nga këtu, ata vazhduan për gjatë sheshit të qytetit, deri te xhamia e Sinan Pashës, ku edhe mësuan diçka për historinë e këtij institucioni fetar. Pas kësaj, të dy delegacionet vizitën e përmbyllën me një drekë të përbashkët në qytetin e kulturës.